i ka bërë dhe një disa pyetje pra zonjës Hajdari mbi vendimin e gjykatës, por për të folur se çfarë vjen pas këtij vendimi, nëse mund të kemi sot një vendim konkret për vulën e Partisë Demokratike, mund të ketë shtyrje ti apo jo, këtë dilema do të zgjidhim në lidhje drejt për drejt me pyetjet ndaj koleges Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm do shqyrtoj ditën e sotme një ankimim të Partisë Demokratike ndaj vendimit të datës 25 mars 2022 të firmosur nga gjyqtari Agron Zhukri, i cili në atë ko, pra me këtë vendim, vendimi numër 3 konkretisht, të njohu kuvendin e zhvilluar nga Zoti Berisha të dhjetorit të vitit 2021 dhe në atë kohë u shkarkua Lulzim Basha, pra sipas këtij kuvendi u shkarkua Lulzim Basha si kryetari i Partisë Demokratike dhe drejtimi kaloi në duart e një komisioni dhe ky vendim i Zotit Zhukri është ankimuar nga pala tjetër, pra nga pjesa tjetër e Partisë Demokratike që aktualisht është duke u drejtuar dhe i ka marrë frerët në një farë mënyre Engelen Alibeaj. Për këtë arsye ky vendim i cili është shumë diskutuar dhe që praktikisht ja kaloi drejtimin e Partisë Demokratike Zotit Berisha, ish kryeministër dhe aktualisht të paktën mban të gjitha funksionet e kryetarit, është planifikuar të zhvillohet ditën e sotme dhe do shqyrtohet nga një trupe përbërë nga gjyqtare relatore Elona Mihali me antar Irida Kacerja dhe Astrid Kalaja. Nëse ky vendim, pra ky vendim i Zotit Zhukri do të mbetet në fuqi nga gjykata e apelit të juridiksionit të përgjithshëm, atëherë automatikisht kryesimin e Partisë Demokratike do ta mbaj Zoti Berisha. Në të kundërt, kryesimi i kalon grupit Alibeaj dhe më pas mbetet për të parë se si do të veprohet në lidhje me regjistrimin pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet vendore të 14 majit. Mirë, Klodia, ekziston mundësia që mund të ketë shtyrje të seancës ditës së kësaj seance? Po, në fakt ju pyetët pak më herët dhe pikërisht kësaj pyetje po i përgjigjesha. News 24 është interesuar pranë kryesekretarisë së gjykatës së apelit të juridiksionit të përgjithshëm dhe deri më tani nuk ka asnjë njoftim për shtyrje të seancës. Gjyqtarët sipas njoftimit paraprak do të jenë të pranishëm vetëm nëse do të ketë lëvizje të momenteve të fundit, ndërkohë mbetet për të parë nëse do të jenë të pranishme të gjitha palët. Kemi parë më herë dhe kemi filmuar me operatorin ton përfaqësuesin ligjor të grupimit Alibeaj, i cili ka hyrë në ambientet e gjykatës së juridiksionit të përgjithshëm. Është zoti Indrit Sefa, avokat, i cili përfaqëson këtë grupim, po deri më tani nuk kemi parë palët e tjera. Megjithatë, duhen edhe afro 15 minuta që të nisë zyrtarisht kjo seancë, çka do thotë që ka ende kohë që palët e tjera të paraqiten dhe seanca të zhvillohet. Megjithatë, do duhet të hyjë në sallën e gjyqit për të kuptuar se si do të vijojë ky proces. Megjithatë, paralelisht me këtë proces, pra në gjykatën e apelit të juridiksionit të përgjithshëm në orën 12 është parashikuar dhe paralajmëruar një protestë kombëtare dhe për këtë arsye, duke patur frikën e spostimit të protestuesve nga bulevardi Dëshmorët e Kombit në ambientet e jashtme të gjykatës së apelit, janë marrë të gjitha masat nga policia e shtetit dhe ka përforcim të masave të sigurisë në këtë gjykatë. Në prapa ambienteve të kësaj gjykate janë të shumta forcat e policisë që po qëndrojnë në gatishmëri dhe deri më tani të vetmi që janë lejuar janë vetëm përfaqësuesit e ndryshëm për proceset që janë duke u zhvilluar. Media deri më tani nuk është lejuar të hyjë në ambientet e brendshme, vetëm kur të fillojë kjo seancë do të lejohet, sikurse jemi njoftuar, ndërkohë që edhe një lokal ngjitur me gjykatë që funksionon gjatë gjithë kohës ditën e sotme nuk është lejuar, pra është i mbyllur, nuk është lejuar të filloj punën me sa duket për shkak të këtyre masave të rrepta të sigurisë që janë marrë ditën e sotme. Por Klodi, a ka gjasa që apeli t'ia kthej përsëri shkallës së parë? Të lutem shkurtimisht për ta kuptuar këtë dhe më pas për zhvilluar. Po, është një nga mundësitë që apeli mund ta kthejë këtë çështje për rishqyrtim në gjykatën e
shkallës së parë. Në fakt, të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me ndryshimet statutore të partive politike konsiderohen në thelb çështje formale dhe nuk ka patur asnjëherë një proces të kësaj natyre në gjykatat shqiptare. Kjo është hera e parë që një forcë politike ndahet në dy grupime dhe për këtë arsye shkon në gjykatë dhe përplaset, sepse nga njëra anë zoti Lulzim Basha, i cili është larguar nga drejtimi i Partisë Demokratike, pretendonte që me ndryshimet e fundit pas zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit ai mblodhi kuvendin dhe bëri ndryshime duke u rikonfirmuar në drejtimin e Partisë Demokratike në korrik të vitit 2021, por më pas vendimit të tij për përjashtimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar përderisa kishte ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendimi për shpalljen e tij non grata, kjo krijoi edhe konfliktin dhe përçarjen e madhe. Zoti Berisha në atë kohë nisi atë që e konsideroi lëvizjen foltorja. Janë edhe përfaqësuesit e zotit Berisha, Ivi Kaso, Erd Bilibashi, të cilët sapo janë sapo mbritën. Po, Klodi, edhe një pyetje, sa nga hyrja kryesore, sikurse u thash më herët, për shkak të masave do të kalojnë nga hyrja dytësore. Po, shohim se si shkojnë, devijojnë në hyrjen dytësore. Po, duhet të pyes tashmë edhe përfaqësuesit e palës tjetër, sepse ishte shumë e rëndësishme. Mirë, sepse kemi përplasje audio nga koha e vonesës për lidhjen e drejtë për drejtë. Por Klodi, në bazë të pyetjes që po të kryeja pak çaste më parë, nëse kjo ndodh, që apeli t'ia kthej përsëri shkallës së parë, çfarë afati do të merrte dhe a ka lidhje kjo me regjistrimin? Gazetarët në këtë seans për ta ndjekur nga sigurisht mund të krijojë problematika, sepse edhe pse në fakt sipas ligjit gjykata e shkallës së parë duhet ta shqyrtojë brenda një afati 5 ditor, praktika ka treguar për shkak të volumit të madh të dosjeve që ka në duar për të shqyrtuar, mund të ketë vonesa. Duhet kemi parasysh që në gjykatën e Tiranës seanca që po zhvillohen janë me një diferencë të madhe kohore dhe ka seanca të cilat padit, të cilat mund të paraqiten ditën e sotme dhe mund të shqyrtohen me 7 apo 8 muaj vones. Nuk e di nëse kjo çështje apo nëse do të kthehet gjithmonë, sepse nuk mund ta paragjykojmë vendimin e gjykatës, mund të hyjë në kategorinë atyre rasteve kur mund të shtyhet apo të përshpejtohet për të shqyrtuar. Gjithsesi, në rast kthimi, atëherë mund të ketë një rrezik potencial që lidhet pikërisht me regjistrimin e grupimit të drejtuar nga zoti Berisha në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për zgjedhjet vendore të 14 maj. Dhe për këtë arsye, kjo ditë konsiderohet shumë e rëndësishme për fatin e Partisë Demokratike së pari dhe së dyti, edhe për mënyrën se si do të vijojë më tej, kush do ta marrë drejtimin e kësaj force politike, mbetet në diskrecionin e tre gjyqtarëve të apelit, të cilët do duhet të vendosin ditën e sotme për fatin e kësaj kërkese dhe këtij ankimimi të bërë nga grupimi i Enkelejt Alibejajt. Megjithatë, seanca mund të sjellë surpriza, ka patur më herët diskutime për tërheqjen e grupimit nga ky ankimim, çka automatikisht në fakt do ta pushonte çështjen dhe do të mbetej në fuqi vendimi i Agron Zhukrit, i cili njohu kuvendin e dhjetorit të 2021-shit që mori disa vendime aso kohe dhe largoj nga kryesimi Partisë Demokratike zotin Lulzim Basha. Është pak sa e komplikuar si çështje, sepse janë shumë vendime të marra njëri pas tjetrit, janë shumë ankimime dhe është në kompleksitet kjo çështje shumë e koklavitur, sepse ka të tjera çështje dhe ankimime që janë duke u shqyrtuar po në apel. Megjithatë, ky vendim konsiderohet shumë i rëndësishëm për ecurinë dhe vimësinë ose më saktë për leadershipin e Partisë Demokratike, se kujt do t'i takojë kjo parti, pra kush do ta marrë kryesimin. Megjithatë, të gjitha opsionet janë të hapura dhe një prej tyre, sikurse ju e thatë, është edhe mundësia për t'u kthyer për ryshirtim në gjykatën e shkallës së parë. Shumë faleminderit Klodi për këtë lidhje të drejtë për drejtë, do të rilidhemi sepse do të ketë zhvillime në minutat në vijim. Ishte Klodi Lala, ndërkohë që do të shkoj tani në lidhjen e drejtë për drejtë me Ergys Gjençajn tek kryeministria, i cili